Tregjet e Durrësit të kujtojnë mes jetën, teksa për kushte higjienike as që bëhet fjalë, ajo çka vlen të nënvizohet është siguria e munguar e konsumatorit, i cili blen në kushte të tilla. Artikuj nga më të ndryshmit e deri tek gjëja e gjallë shiten në këtë situatë, pasi bashkia ende nuk ka vënë në dispozicion hapësirat e duhura që në këtë mënyrë t'i jap mundësinë edhe fermerëve të përfitojnë nga shitja dhe të tregtojnë në kushte më dinjitoze. Si rrëdhoi në këtë situatë kaosi, kur rregulla nuk ka, tregtarët detyrohen nga e keqja për t'i mbijetuar këtyre kohëve të vështira, të zaptojnë trotuare dhe hapësira publike. Këtë faturë të rëmujës, të zhurmave dhe të mbeturinave që krijohen e paguan për fat të keq qytetari, sidomos ajo kategori banorësh e cila banon në zonat pranë këtij tregu. Sikur të mos mjaftonin të gjitha këto, edhe rrugicat që lidhin këtë treg janë në një situatë të mjeruar, plot me pellgje dhe të pa asfaltuara.